Është ndaluar nga autoritetet në Kosovë një person i dyshuar si njëri prej menaxherëve të grupit Alp Kings në rrjetin social Telegram. Në këtë grup që kishte një audiencë të madhe, afro 100.000 persona, përgjithsisht meshkuj, shpërndaheshin foto dhe video intime të vajzave nga Shqipëria dhe Kosova bashkë me të dhënat e tyre personale. Shumë gra dhe vajza kanë rënë prej shantazheve nga të dashurit ose të njohurit, të cilët i kërcënonin se do t'i publikonin materialet në grup. Prokuroria themelore në Prishtinë njofton opinionin publik se pas publikimit të informatave në media për aktivitetet e grupit Alp Kings në rrjetin social Telegram, sipas detyrës zyrtare ka iniciuar hetime dhe koordinim të plotë policisë së Kosovës, njësinë e hetimeve dhe krimeve kibernetike, kanë ndërmarrë veprime hetimore në identifikimin e personave, të cilët kanë menaxhuar këtë llogari dhe grupe të tjera që ndërlidhen me këtë grup, e përmes të cilit është bërë shpërndarje e fotografive dhe videove të ndryshme intime të femrave në aplikacionin e lartë përmendur. Përfshirë edhe të dhënat personale të tyre për ofrimin e shërbimeve seksuale.